me personazhe të tjerë publik. Është bërë kjo që në kohën përpara se të shfaqet Disneyland, pra kemi Lab Kids, ato fëmijët e laboratorit që të cilët gëzojnë sot talente. Një ndër ato është Justin Bieber, Selena Gomez, shumë e shumë të tjerë Disneyland Kids që kanë qenë shumë herët më përpara. Edhe Miley Cyrus, shumë e shumë personazhe të cilët. Por këto janë në fazë dyshimesh aktualisht. Pavarësisht se edhe në dyshime kanë shkaktuar një tronditje, duhet thënë. Janë spekulime, por disa prej tyre do të përfundojnë në dosje të vërteta reale hetimesh, siç edhe janë. Kështu që do kemi. Ku përmendet, sikundër na dërguat një material, Nënë Tereza, për çfarë? Po, krahasimi është bërë për Nënë Terezën për furnizimin me fëmijë, si në dosjen Epstein, si në shumë, do më thënë, rite që janë bërë, jo vetëm në atë ishull, por edhe në shumë të tjera, dhe cila furnizonte me fëmijë këto lloj rrjetesh. Pra, është edhe një agjenci e cila transportonte fëmijë. Nuk do t'ja përmend emrin, sepse.